Në vizitën e tyre, dy parlamentarët e shquar të Austrisë Mike kanë ndërmarrë një sër takimesh dhe gjatë takimit me përfaqësues të opozitës dhe gjatë takimit që kanë patur këtu me mua, kemi diskutuar për prioritetin më madhor kombëtar, negociatat për andarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në emër të opozitës, në emër të Partisë Demokratike, kam përsëritur qëndrimin ton të qartë dhe të prerë, duke kërkuar miqve tanë të bëjnë gjithçka që negociatat për antarësim të hapen, që ky vendim të merret në Këshillin Evropian në fund këtij muaji. Natyrisht, shqetësimet për gjendjen politike në vend mbeten, në veçanti sa i përket kapjes së politikës, kapjes së pushtetit nga Krimi, kapjes së drejtësisë nga pushteti. Ju kemi thënë miqve tanë austriak që ne i dim fare mirë që kemi probleme serioze. Jemi të angazhuar si opozitë për të zgjidhur këto probleme, kemi nevojë për ndihmën austriake dhe ndihmën europiane për të zgjidhur këto probleme, ndaj kërkojmë hapjen e negociatave si një instrument presioni dhe kontrolli ndaj qeverisë me qëllim që Shqipëria të përparojë në luftën kundër krimit të organizuar dhe drogës, luftën kundër korrupsionit. As you know, padyshim ne jemi të pro mbështetje të hapjes negociatave në Këshillin Evropian të fundit të muajit qershor. Ky është një qëndrim i ndarë nga të gjitha partitë anëtare të Parlamentit Austriak dhe të gjithë ne së bashku e mbështesim këtë qëndrim pro Shqipërisë të kancelarit Kurz. Ne sot kishim mundësinë të shkëmbeni me parlamentarë si të shumicës parlamentare, po ashtu edhe të opozitës dhe me kënaqësi konstatoj që ky proces hapja e negociatave pra mbështetet nga të dyja palët. Por gjithashtu, më duhet të theksoj që ne jemi të shqetësuar për sa i përket rastit të ish-ministrit brendshëm zotit Xhafaj. Rasti i ministrit Xhafaj duhet të trajtohet në një mënyrë të besueshme, në mënyrë që të mbështesë rrugtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Gjithashtu më duhet të theksoj faktin që në Austri, qytetarët austriak janë të shqetësuar për sa i përket krimit të organizuar shqiptar në Europë dhe në vendin tonë.